Me procesionin dhe bekimin e palmave të degëve të linve këtë të diel të larit, kisha katolike nisë rritet e javës së shenjtë të madhe të pashkëve, kulmi mbar vitit liturgjik. Me këtë ritual limitojmë shoqërimin e turmës së dishepujve, të cilët ndjekin Zotin Jezus që hynte në Jeruzalem. Në lezhë mesha shenjtë zhvillua në katedralen e Shën Nikollit, tingut e kësaj këmbanë njoftuan besimtarët katolik për javën e madhe të pashkëve. Dhe si që kërkon besimi, qindra vet morën pjesë në meshën e shenjtë, të drejtuar nga i peshkvi i diocezës së Lezhës, Monsignor Ottavio Vitale. De duke t'i shuar në ndim i sotit tonë Jesu Kristu, që të këtëpër kemi përmuar me lecu, po shqikome disa kresë të nështë. Kresë një lecime me të cilë, të të këtë qeni vetëm e edhe pepër, dhe cilë personajë në të përshie një me. Atër janë, në zemës të Jesu Kristu, që i shëshëron Jesu Kristu që ditë mëmë, të atë jetës e ti, në tre vite që Jezusi ka bërë apostolimin, dhe dhemë, a i që e së rejtuar për e kritë, ka bërë që qëtë të shumëtar të e kritë, duke predikuar për të gjithë. Të nëzës e ti, apostolit, që që dhe njështë apostolit, njështë një qëtë thonë të tërë. Dhe shka ka ndonë, në momentet të cilë, një prej tyre, Juda, i cili i trahtoi Jezusin, edhe tjerët e kanë rënë Jezusin. Kisha na nxit i themi edhe ne po Krishtit dhe të rinisemi pas tij, kudo që dëshiron të na çojë, duke ecur besimplot në rrugën ku na prin. Liturgjia së dielës së larit kremtohet duke nisur nga një vend jashtë kishës. Besimtarët mblidhen rreth meshtarit, që ua bekon rremat e larit. Më pas nis procesioni deri në kishë, aty ku fillon edhe kremtimi i meshës me leximin e gjatë të mundimeve të Krishtit. Në këtë të diel meshtari ndryshën nga të gjithë të dielat e tjera të kreshmeve, vishet me të kuqe. Zakonisht besimtarët i çojnë në shtëpi degët e palmave të larit për t'i ruajtur si simbole paqeje, duke shkëmbyer një pjesë me të afërmit e miqt. Kryefamiliari mund të marrë një degës e pasi ta zhys në ujë të bekuar, të spërkas me të gjithë shtëpinë gjatë natës pa gjumë të Pashkëve. Në prag të Pashkëve të reja, degët e vjetra digjen e hiri i tyre përdoret për përhimjen e besimtarve të mërkurën e përhime. Degët e ullirit, të cilat në Ungjill nuk përmenden, nisën të përdoren më vonë në traditën popullore, sidomos atje ku nuk ishte palma. Nga diela e larit deri në të dielën e Pashkëve, në këtë javë të madhe përmblidhet kremtimi liturgjik i misterit të shëlbimit ton, vuajtja, vdekja e ngjallja e Krishtit.